Më tha që mos më pengo, ma, zhdugu nga jeta ime. Edhe një thirrje jotja ka më bloku ta në antë. Përshëndetje, histori të jetës. A mundeni me postu diçka ju lutem? Nisen çka po ndodh tash, desha të pyes tjerë se çfarë mendimi kanë. Se s'po di as si t'i veproj dhe ma e keqja, s'po di as me kanë me fol. Jam shumë keq besoni. Jam ka vlas me një djalë jeton jashtë Kosovës. E kom njoft dhe përpara ka vite që njihemi. Kemi fol shoqërisht rreth 5 vite. Masanej unë luftova me një djalë dhe isha në lidhje me ta. E lipi pasvordin e adresës tam. Atëherë adresat kanë ekzistu dhe mi fshin shoqnin e fshiti dhe këtë shoku në ngusht. Po ndasht, s'ma nditi se e kom dasht tash ka vite që ajo nda pre meje dhe s'po di si ta quaj fat apo fatkesi. S'po di atë vetë thash ta lypi këtë shoku në Facebook, ndoshta e gjoj, e lypa, e gjeta folëm si për para, por me kalimin e ditve e pas se diçka nuk shkon të në regull. Zdosha me prej shoqnin, zdosha me aliu vetës, me u dashuru, ma. A i thirë ke shpesh shkrujke, shpesh një nat i shkryta, thash shumë s'muj me ta kushtu kohën ty. Sa herë ti do me folë, s'folim 4 herë në ditë. Shkoj që prap, aja ktheva, ja nisëm prap me biseta të shpeshta, po a i kish pas ndjenja për mu. Po nisa që dhe unë ta ndi diçka për ta. Vazhdua biseta dhe një nat i shprejmë të dy ata që e ndjenë për një një tjetrin. Ka ko që po flasë 6 muaj bëhen, por ta shka nisë motorhek. Nuk thirë që shka thirë, kur të atras nuk e qeli vetëm, mandal thot që s'po kam ko me fold. Qështje të dasht kur të flasim me kamer, gjithmon flasim tepër mirë më thot. Që e mdo dhe jam ka i duroj thirët e tua të tepër ta. Veqë e du, po ka nuk fol dhe stan të uatërua të dy. Shumë dhe gati i dha fund gjithë shkafit. Më tha që mos më pengo, ma, zhdugu nga jeta ime. Edhe një thirrje jotja ka më bloku ta në antë. Po pas përpjekjeve të mia të shumta dhe lutjeve nuk ma bani blok. Po tha që shkaktar jam janë thirrjet e shpeshta që ja baj unë. Më tha që unë jam të umënu me të majtë afer e që ti qka e ka ban, s'po di qka me ba, s'po di qka me vepru. Tash një djetor vjen në Kosovë e kem lën me utaku me nëzi po pres ardhin e ti. Ju shkryta këtu me e postu dhe sa do pak me më këshillu njerëzit e faqës se kur ma keq një të në tem s'jam kanë. Se në këto momente se për një me e du me shpirt s'po di qka me ba.